Ky emision mundësohet nga kompania Aidin Shpedicion dhe Logistik. Mirëmbrëma të nderuar shikues të DTV-s. Jeni me emisionin Okol dhe ora është 20:30 minuta. Tashmë jemi në javën e tretë të emisionit bashkë me Alfred Cakon dhe të fshetat e tij. Sot do diskutojmë për Ballkanin Perëndimor. Edhe pse kjo pjesë dhe gjatë fundit shekullit kaluar i ka dhënë fund të dhunës, ende vazhdon të ketë trazira të ndryshme. Para se të filloj edhe të vazhdoj bisedën me zotrin Cako, dua të falenderoj kompaninë më të madhe shqiptare në Gjermani, Aidin Shpedicion dhe Logistik, e cili mundëson realizimin e këti emisioni. Ne, në fakt, kemi marrë shumë komente të ndryshme se përket dy javë që kanë kaluar, duke nxitur edhe polemikat të ndryshme se si është e mundur që Alfred Cako të vijë në Kosovë, duke thënë që ai nuk e pranon vaksinën. Por këto do i mbesim edhe, do i lëmë edhe pak të fshehta, sepse po e diskutojmë temën e Ballkanit Perëndimor, gjë që është në fakt pika kyçe e gjithë problematikave dhe politikave botërore, por edhe pse Shtetet e Bashkimit Evropian nuk i japin vëmendjen e tyre të duhur kësaj rajoni, për kundër që miliarda euro janë dërguar në Ballkanin Perëndimor për investime të ndryshme. Zotri Cako, përshëndetje. Përshëndetje. Tash në fillim që kanë qenë shumë polemika në fakt, se si është e mundur që ti të hysh në Kosovë, ose çfarë po ndodh me vaksinën, edhe shumë gjëra tjera, por ne po i mbes, po i lëm se të fshata këto, apo po i zvoloj. E rëndësishme është të themi që ende është i pavaksinuar. Ne nuk jemi hipokrit, ato që themi i bëjmë, pavarësisht se që mund të thonë këta pushtetarët lartë e poshtë, unë jam ai që kam thënë mos bëni dhe mos shponi dhe këta e zbatojnë rrath parë për veten time. Kështu që po e lojmë ende këtë pjesë. Më rëndësishme pra shikues të dashur, ju që gjithmonë keni komentuar këtë dy javë të fundit, në fakt që kemi pasur shumë komente, e dim që Alfred Cako zyrtarisht ende është i pavaksinuar. Ne do të vazhdojmë tutje. Ne sot jemi fokusuar tek Ballkani Perëndimor. Në fakt thash në hyrje që e shekullin e kaluar i është dhënë fund dhunës, në fakt, por trazirat edhe nuk është kujdesur që kemi një paqe afatgjate. Pse po ndodh kjo? Është një temë aktuale që të gjithë ne shqiptarët jemi të interesuar të marrim vesh sa më shumë se çfarë ndodh. Në fakt, mbas luftës së dytë botërore me marrëveshjen e paqes në Paris, në vitin 1945, duket se marrëveshja e paqes është nënshkruar për një hapësirë kohë 100 vjeçare. Mirë po, për shkak se ish bashkimi sovjetik i cili kishte anën lindore të asaj që quheshe perde e kur të ku bënda pjesë dhe Balkani, nën kontrol, u shkërmoq dhe ra si një mollë kalbur nga pema. Situata ndryshoi dhe kjo marrëveshje 100 vjeçare duket që de facto u prish dhe me qënëse në politikë nuk njifet vakumi i forcave qeverise, Perëndimi si forcë fituse e kësaj lufte të ftohtë 50 vjeçare midis lindjes dhe Perëndimit, depërtoi dhe dora dorës filloi të implementonte sistemin e vet politik, duke atashuar një pjesë të vendeve të bllokut lindor në strukturën ushtarake më të fortë të Perëndimit dhe të botës, sigurisht në NATO, dhe në strukturat e bashkimit evropian, ku vendet të tila cilat janë afër kufirit të Rusis, si dojnë ma afër se në Shqiptarë, si Bulgaria, Rumania, Ungaria, u futën në strukturat politike dhe ekonomike të bashkimit evropian, ndërsa Ballkani Perëndimor është në hapat e ndërmjetëm për të yrë në këto struktura, ku spikat një qikë më mbrapa Kosova, e cila është dhe shteti i fundit që u shkëput, ose teritorit, themi, se nuk ka qenë shtet në atë kohë i emërtuar në Republikën e Jugosllavisë, po ka qenë një republikë autonome.
si njësia entiteti fundit i shkëputur nga ish Jugoslavia, është edhe pak më mbrapa me këto hapat për të futur në strukturat e bashkimit evropian dhe në NATO. Sigurisht që kjo ndodhë jo për shkak të arsyeve objektive që na thuan që s'janë realizuar top pika e kështu, por kjo ndodhë për shkak të geopolitikës botërore, ku fuqitë më dha duhet të dakortësohen për të ndodhur një futje e mblok i rajonit. Sigurisht që rajonin e pengon për të futur në strukturat perëndimore, ekonomike dhe politike dhe ushtarake, Serbia, e cila qëndron në dy karige, në karigen e Putinit dhe në karigen e perëndimit. Dhe serbët nuk kanë hequr dorë nga ky dualizëm. Siç e përshkruan edhe historia e tyre, dy revolucioneve për të shkëputur nga Turqia, njëra u dhequr nga Karađorđević dhe njëra nga Obrenović të vitit 1815, dhe ishin këto dy dinasti të cilat njëra ishte orientuar nga Perëndimi dhe tjetra nga Austro-Hungaria dhe tjetra nga Lindja, nga Rusia e atëshme, dualizmi i cili vazhdon e përndjek Serbinë dhe në ditët e sotme, me qënë se ka një aktualitet mbi këto tema, për bisedimet që pomban Rusia me Perëndimin, sepse konflikti është më i gjerë se sa vetëm për Ballkanin. Konflikti nxehet tash është Ukraina, ku dihet që në vitin 2014 Rusia sulmoi një pjesë të Ukrainës, që ishte rajoni Krimes në detin e zi, një rajon shumë strategjik, të cilin e mori. Si pas atyre që diun, ka pasur një bisedë midis, para se të ndodhë se pushtimi Krimes, midis presidentit atëshëm të Shteteve të Bashkuara, Obamës, dhe Putinit, i cili i ka kërkuar malin e zi, me kush që Rusia të mos e trazon dhe Ukrajinën dhe Krimen. Por Obama nuk ka pranuar si përfaqësues i Illuminatit për Perëndimin, se zëdhënës anë ata nuk kanë ndonjë pushtet president të Shteteve të Bashkuara. Ata kanë basi u japin leje ata që i vendosin, Komiteti 300, që i vendosin, dhe këta janë thjesht administrator të kompanisë të pushtetit të mas të Komitetit 300 të Illuminatit, të kultit gjithpamës që quhet, që është syri Big Brother, që është simboli i fuqisë Illuminati. Dhe Obama e ka refuzuar, i ka thënë në asnjë mënyrë nuk duhet të flasësh për të dalë në detin Adriatik, në përmjet malit të zi dhe bashkimit të ti me Serbinë. Dhe Putini i ka thënë, atëre tha, aty ku mbaroi marveshja, aty ku filloi marveshja e paqes sa këtu në Krime, në marveshje me disë tre fuqive të mëdha, aty do të mbaroi kjo marveshje paqesa dhe e sulmovi. Tashi Putini ka kërkuar një sërë gjerash në bisedime që pati para 4-5 ditëve me zvendës sekretarën e shtetit, zvendës sekretarën amerikane, Sherman, me të cilën nuk u dakorsuan. Rusia i kishte dërguar Perëndimit gjithë kancelarive perëndimore dhe Shteteve të Bashkuara një shkres ku kishte kushtet e saj për të mos zhvilluar luftën në Ukrajinë, dhe ajo kërkonte konkretisht që Ukraina dhe Finlanda të jepet një premtim nga Shtetet e Perëndimit që nuk do të futen në NATO, dhe që raketat balistike me rrezet të mesme veprimit të vendosura, ose që kërkojnë të vendoset në disa territore dhe të vendosura në disa të tjera prej Shteteve të Bashkuara, të largohen nga këto territore të ish Evropës qendrore dhe lindore, që dikur i përkisnin bllokut që komandoi ose që kontrollohej nga Moska. Natyrisht Perëndimi nuk ka pranuar. Kryetari i NATO-s Stoltenberg, sekretari i përgjithshëm i NATO-s, deklaroi që vendet janë të lira dhe sovrane për të vendosur se nga do shkojnë,
por Putini ka këmëngullur që jo vetëm nuk duhet të guxoni të fusni këto dy vende në edhe Gjorgjin në NATO, por njëkohësisht duhet largoni edhe trupat të cilat i kini vendosur duke shkelur marrëveshjen 100 vjeçare të Parisit, duke futur vende të tilla si Bullgaria, Shqipëria, e tjera, Rumania në NATO. Dhe ka kërkuar për të ngritur atë stekën e kërkesave, sa e di që këto nuk realizohen më, ka kërkuar që këto vende të tërhiqen nga NATO dhe të rikthehen si dikur në kontrollin e bashkimit sovjetik ose Rusis deri në Adriatik. Sigurisht që perëndimi nuk, domethënë në këtë kuadër, në këtë kërkesë bën pjesë edhe Ballkani. Pra dhe në Ballkan, nëpërmjet kësaj kërkese gjenerale të përgjithshme që ata kanë bërë që t'ju rinjet për kontroll gjithë zona e anës lindore të Perdesekut, ata kanë kërkuar të marrin përsëri në kontroll edhe Ballkanin, ish Jugosllavinë dhe Shqipërinë me përjashtim të Turqisë dhe Greqisë, të cilat në marrëveshjen e paqes në Paris u vendosin që do kontrolloheshin nga Perëndimi. Ka një marrëveshje të përgjithshme në fakt sipas teorive të gjeopolitikës, të caktuara nga universiteti më famoz i Londrës në gjeopolitikë, që është ajo që quhet në akronimin LSE, London School of Economics and Political Science, e cila ka pasur një drejtues të saj, një gjeograf të madh, siç ishte Halford Mackinder, i cili ka bërë një libër Ideale Demokratike, ku ai ka përkufizuar sipas traditës së lashtë gjatë luftrave në Greqinë e lashtë midis Athinës dhe Spartës, ku Athina krijoi lidhjen e Delosit me Ishujt, me fuqit detare, kurse Sparta ishte fuqit toksore dhe që në atë kohë tradita e marrëveshjeve ka qenë që Rimlandi ose zonat që janë buzë detit asnjëherë të mos jenë të kontrolluara nga Hartlandi, që është toka në brëndësi të kontinentit më të madh që është Eurazia, pra nga ish bashkimi sovjetik. Ish bashkimi sovjetik ka kontrolluar gjithmonë atë që quhet Hartland ose tokë zemra. Postulati kryesor i kësaj marrëveshje ka qenë që kush kontrollon Evropën perëndimore, kontrollon ishullin e botës, Euroazin. Kush kontrollon Euroazin, kontrollon ishullin e botës, që është Euroazia dhe Afrika. Dhe kush kontrollon ishullin e botës, kontrollon gjithë botën. Mirë po këto principe janë prishur një qik këto vitet e fundit, sidomos pas ndërhyrjes së Rusisë në një tokë rimlandi, si që Siria, që la buzë detit mese, e cila mori pjesë aktive për e të parë në lindjen e mesme dhe u bë me politikat e saj vendimtare gjatë 10 vjetëve të kaluara për të mos lejuar shkatrimin e Sirisë dhe krijimin e Izraelit të masë. Edhe sot po të shikosh Rusia po e vazhdon politikën e saj të ndikimin mbi Rimland, pra mbi zonat detare, duke u përpjekur të marrë një rol drejtues në pajtimin në Palestinë midis dy forcave kryesore palestineze për t'ia kundërvënë ato të bashkuara dhe të forcuara shtetit jahudi, shtetit që fut në Jeruzalem. Pra Rusia i shapur shumë oreksi dhe në këtë kuptim ka kërkuar edhe marrjen e Malit të Zi, por dhe ka arritur deri diku që forcat perëndimore që drejtonin Malin e Zi Timund dhe qeveria që sot drejton për disa vitesh, për 4 vitesh në Podgoricë, është një qeveri e orientuar drejt Rusisë, me përjashtim të partive politike shqiptare, të cilat janë një faktor i fuqishëm në Malin e Zi, që janë të orientuara drejt Perëndimit dhe që mund t'ia prishin ëndrrën në Rusisë për të bashkuar Malin e Zi me Serbinë, e cila është një nga idet më të mëdhaja të Rusisë sot për sot. Tashi ka dy mundësi përsa i përket konfigurimit të Ballkanit. Njëra është vendet kështu siç janë me këtë Open Balkan që po e realizojnë këta zëdhënësit kryesor të Illuminatit të drejtuar nga Sorosi, i cili është një frontman i elitës. Sorosi
nuk ynke njerëzit më të fuqishëm të botës. Ashtë përfaqësu si njerëzve më të fuqishëm të botës, dhe si pas orkestrimit që i bëjnë ata, ata luajnë politikat e tyre në financiare, ekonomike, shoqërore në përmjet asaj shoqërisë, fondacionit shoqëria. Atëherë me mundësinë Open Balkan, çfarë do të ndodhë? Tashi, një nga mundësitë është që Open Balkanit, në qofë se forcat proruse në Bosnjë dhe në Serbi nuk do kenë fuqi destabilizimi, dhe në Maqedoni, nuk do kenë fuqi destabilizimi të rajonit, atëherë Open Balkanit do t'i atashohen edhe këto vende që nuk janë në këtë organizëm të organizuar nga Sorosi dhe së bashku gjithë Balkani do t'i në bashkimin e Evropian dhe Putini nuk do t'ketë me fuqit të ndikojnë bi Balkani. Por kjo... Me Open Balkan, Putini nuk do t'ketë me fuqit të ndikojnë bi Balkanin. Po realizuar. Po realizuar. Po. Kur mund të realizohet kjo? Pra që rajonit të futet i gjithin. Në qovë se shpërthen lufta në Ukrajinë dhe Putini mundet, atëre ka sukses Open Balkan dhe i gjithë Balkani do të hyjë në Po, ne po i shohim edhe tranzirat në Ukrainë. Në qoftë se lufta nuk fillon, po palët ati kërcënojnë njëra tjetrën, atëre ka mundësi që nëpërmjet këtyre serbëve të Bosnjës të ketë një destabilizim në Republika Srpska, e cila do kërkoj separatizëm nga shteti Bosnjak dhe do kërkoj bashkim me Sërbim. Ndërkohë, Perëndimi do t'i përgjigjet duke organizuar Sandžakun, i cili është një territor me musliman, që në fakt janë shqiptar të slavizuar për shkak të rrethanave të caktuara gjatë këtyre shekujve të fundit, dhe për të mbrojtur nga asimilimi slav, ata janë bërë musliman. Por, gjua e tyre për shkak të lidhjeve ekonomike, historike, me boshnjakët, kryesisht, me boshnjakët musliman, është bërë një gju serbe, serbokratishte, dhe këta me njerë do kërkojnë shkëputin si kompensim Perëndimit të Sandžakut nga që janë afërsisht të njëtat si përfaqe dhe teritorë. A do ta kemë fuqin të kërkojnë shkëputjen? Po, ata do kërkojnë të shkëputen dhe me qënë se ka një parim që çdo rajon dhe çdo njësi shoqërore, etnike, ka të drejt të vetë vendosë mbi bazën e disa lojndarjeve geografike, etnike, gjusore, fetare, religioze. Sandžaku e ka këtë të drejtë që ta bëjë një veprim të këtillë, ashtu si dhe serbët e Bosnjës. A do të ketë mbështetës mbrapa Sandžaku? Po, patjetër, do ta nxitin, Perëndimi do ta nxit këta. Dhe ndërsa Serbia do marrë Republika Srpska, në këtë rast se do prishet Open Balkan, dhe Putini do jeti fort me ndikimin e ti në rajon, atëre, do me si mund tjetë Putini fort në rajon, duke mos pasur luft, nga friga e luftës, Perëndimi mund të filloj të bëjë tolerime, ose në qofë se ndodhë një luft dhe Putini fiton, atëre sigurisht që në Balkan e ju pasaj do ketë, do bëhet shumë i fuqishëm. Po, ky është një rast hipotetik, se unë nuk mendoj që Perëndimi mund të fitoj, ja ky Putini mund të fitoj për balë Perëndimit. Me gjitha the, shtetet bashkuara që janë shteti më i fortë në NATO, shteti lider, ka një munges koezioni dhe organizimin në shtetet bashkuara dhe është shumë e dobët nga një përçarje dhe nga një reziki një luftë civile midis republikanëve të cilët pretendojnë që të bardhë kryesisht, të cilët pretendojnë që Trumpit ja i zhvjedhur mandati, dhe ky konflikt vazhdon akoma në shtetet e bashkuara, dhe shoqëria amerikane nuk politike nuk është një shtet. Gjithashtu edhe kjo sjellje e qeverisë së Bidenit në lidhje me pandeminë, i ka mërzitur republikanët të cilët janë kundër pandemisë, kundër marrjes me detyrim të helmit. S'dua ta përmend të emrin këtu, sepse mund të ketë probleme me këto kanale. Dhe
Me gjithatë, perëndimi është shumë më avancuar nga teknologjia dhe nga fuqia ushtarake nëpërmjet NATO-s dhe nuk bëhet fjalë që Rusia të fitojë. Ndoshta do ta gjej një fatkeqësi më e madhe nëse fillon lufta se ajo që e ka gjetur në luftën e parë të Krimes që është Besoj që Rusia është e vetëdijshme që nuk mund të fitojë përballë këtyre fuqive shumë të mëdha. Pse po tenton ende? Ku është qëllimi i saj nëse është vetëm të humbur? Pas gjithë këtyre trazirave që po ndodhin. Shiko, Rusia ka një ekonomi sa shteti i njohur. Më kupton, nuk ka ndonjë ekonomi shumë të fuqishme. Po ka bërë investime të mëdha ushtarake dhe unë mendoj që gjithë konflikt e orkestron Illuminati, i cili është interesuar për një luftë botërore. Atëherë, është pasardhje dhe se Biden në pushtet gjithë kjo që po ndodhë gjithë kjo trazirë, nëse në kushte tjera dhe rrethana tjera do të kishim Donald Trump ende në udhëheqje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, çfarë do të ndodhte? Po, Donald Trump nuk ka bërë asnjë luftë. Edhe ato luftra që kishin filluar në Siri dhe në vende të tjera u ndërprerën. Po. Dhe me Korenë e Veriut, e cila ishte një shtet që kërcënonte paqen botërore nëpërmjet armatimit bërthamor, Trumpi pati bisedime shumë të efektshme dhe ishte gati duke e mbyllur atë programin armatimit të Korezë së Veriut. Pra do të kishe një stabilitet më të mirë? Trumpi lejovi futjen e Rusisë në Siri, sepse nuk mund t'i kundërvijesh ai vetë me Shtetet e Bashkuara planit për krimin e Izraelit të madh për shpartallimin e Sirisë dhe shtrirë dhe pushtimin për Izraelit në përmjet Gjoja se isi si shkryuar nga Izraeli dhe gjoja nga shpime sekretet të Mosadit dhe të Mi Gjashës të Britanisë dhe Cijas dhe kur në qofë sa ta do arinin të menin shumë pushtet dhe do nështronin që do të afusin në kolaps shtetin Sirian të Bashar al-Asadit ata do kryonin konflikt artificiale dhe me Izraeli që e kishin në kufi juk përëndimor të Siris dhe do t'i jepni një shkas Izraelit për të pushtuar pasaj dhe për të marrë tokat deri në lumin Tigër, ashtu si që kanë, sepse në flamurin e shtetit Izraelit, Qifut, ka dy vija poshtë yllit Davidit. Yllit Davidit simbolizon sistemin financiar botëror të kontroluar nga Rothschildet, ku në dy pikat janë Rothschildet, në jenë kur të kur të flasim për këtë do ta përmendim. Dhe dy vijat përcaktojnë lumin Tigër dhe Nil. Ata duan që të ndërtojnë Izraelin e madh nga lumi Nil, pra do pushtonin, do kalonin më tan kanalin Suezit dhe do pushtonin edhe një pjesë të Egjiptit duke i marr lumin Nil. Dhe nga ana tjetër do shkonin deri në lumin Tigër. Ato simbolizojnë dy lumen. Me po këtë ëndër e u prishi Donald Trumpi, i cili nuk deshte që të prishesh e direkt me lobin e Odin në Shtetet e Bashkuara dhe për këta futi Rusin që këtë pun të realizon të Putini. Dhe Putini e realizoi së bashku me iranianët dhe kur me atë generalin Kasem Sulejmani dhe kur në moment që Trumpi u ekspozua shumë si anti-Qifut, ai vradi Kasem Sulejmani dhe u paraqit para Qifutve si kur ky kishte qenë kundër akteve që kishin zhvilluar ta, që kishin bajtur në pushtet Bashar al-Asadi. Politika shumë e hollë, por ne shqiptarët, në qofë se do ishte Trumpi president, mund të binim një pozit pak më të keshe, sepse Trumpi linde shumë dorë të lirë Putinit dhe mundet që duke e parë Trumpi si biznesmen Balkanin, i cili ka një numër të vogël popullsie dhe një treg të vogël për të shitur madhra, dhe shërbime, Trumpi mund të ulte fuqinave të ndikimit të Shtetet Bashkuara pra mbi dhe të perëndimit mbi Ballkanin, mund të rishte forcat e sigurisë në Kosovë dhe në vendet tjera ku ka NATO-ja forca ushtarake dhe mund të lindte të lirë që dhe Rusia të ynte dhe të operonte. Ne kemi pak muaj më parë, Merkel ka mbaruar mandatin e saj për 16 vite. Çfarë ka bërë ajo konkretisht për Ballkanin Perëndimor dhe pse kur është pjesë e Bashkimit Evropian në fakt nuk po pranohet shumë lehtë Shtetet e Ballkanit Perëndimor? Janë problemet brenda BE-s që nuk po e pranojnë këtë rajon apo janë edhe ndoshta problemet tona të brendshme të cilat nuk po mund të funksionojnë siç duhet që të jemi në BE në fakt? Shiko,
Balkanin e pengonte Franca për të hyrë. Po, tashmë ka ndryshuar. Sidomos shqiptar, po. Pse ka ndryshuar Franca? Franca tashi ka ndryshuar dhe tashi që ka marrë presidencën, ka marrë angazhim para Shteteve të Bashkuara, Macroni dhe qeveria e tij, që do bëjnë hapa të mëdha drejt futjes së Ballkanit Perëndimor. Konferenca është në Qershor. Pas një takimi të komisionit trilateral, i cili është një komision me një fuqi okulte që shtrihet në të gjitha kontinentet dhe drejtohet gjithmonë nga elita botërore. Dhe këta janë ata që marrin vendimet ku do ecë pasaj shinat e politikës që i zbatojnë në shtetet e ndryshme. Mos kujtoni se Putini nuk orkestrohet nga Illuminati, dhe Putini dhe Perëndimi të gjithë orkestrohen nga pak familje të cilat drejtojnë gjithë politikën e botës. Janë kryesisht ka familja Rothschild, Rockefeller dhe disa familje tjera që hynë në atë që quhet fisnikëria e zezë ose në guelfët e zi. Kështu quhen këta, janë një familje që rrjedhin që nga Sumeria e Lashtë, një grup i vogël familjesh, të cilët kanë kapur Vatikanin, kanë kapur kanë pasur gjithë ato dinastitë mëdha, kanë martesa me njëri tjetrin, kanë gjithë sistemin bankar botëror dhe këta vendosin për të gjitha politika dhe vijnë në sjelljes të çdo lideri politik. Unë mendoj që këtë vit mund të mos ketë luftë, po mendoj që gjërat do agravohen dhe mendoj me analizën time që viti tjetër mund të ketë dhe një luftë të tretë botërore pas realizimit të pyksinimit, të vaksinimit të një numër të masë të popullsisë, nga të cilët ata që e kanë marrë elmin, një pjesë do mbetën të smurë kronik, si që thamë në emisionën e parë, dhe një pjesë do të vdesin shpejt duke zhvilluar smundje vdekje prurësa, mbas të rallimit të popullsisë, këta do të bërë një rallim tjetër në Evropën lindore kryesisht, ku do të shojnë në tërtore me mira njerëz të cilët mund të dalin të papun të ashtë mbas revolucionit të tretë industrial, ose mund të ashtë dhe të katër, që është kombinimi i aftësive fizike dhe biologike të njerëzit me materjen një frimor. Pra duke bërë robot, ata që quen sot Ameka. Dhe këte kanë deklaruar rapur disa njerës të tyre, si Jacques Attali, që në vitin 2017 në një intervist që kanë dhenë së bashku me një grup shkenstarës, ku Attali e shprehur dhe ka thënë, kjo tavolina mund të jetoj me mira vjetë, kurse ne nuk jetojmë, jetojmë pak vite. Qofse në njerëzit me një inteligencë artificiale, do arrijeshim të bëheshim si kjo tavolina dhe të rronim me mira vjetë, atëherë kjo do të ishte një zhvillim dhe një ecje për para e objektivave që ka njeriu për jetë gjatësi sa më të lartë. Dhe tashi, çdo luftë botërore që është bërë pas një revolucionit teknologjik, dhe revolucionit teknologjik e i ka bërë Perëndimi. Dhe këta pyesin tonë, pse Perëndimi do të shkatroj vete në vetë, po revolucionit parë industrial la 15 milion të papunë. Këta u vranë në luftat napoleonane, se revolucionit parë ka qenë 1730-1780, ishte epoka avull. Pasaj, filloj revolucioni dytë industrial, i cili erdi deri në prag të luftës botërore, la 30 milion të papun, të cilë të vranë në luftën e parë botërore, sepse nuk mund t'i lenë njerës të papun që të bëjmë të rezikshëm në shoqëritë të tyre për vjedhje, për destabilitet, kupton, dhe i fusin në luftë dhe i vrasin me njerë i tjerë. Revolucioni i tretë industrial ishte revolucioni Teslas me rrymë alternative që ladhoj 50 milion, 60 milion të papun, i futën në luftën e dytë botërore i vranë. Ky është revolucioni katër industrial ku është duke u bërë njeriu robot, pra kombinimi i njeriu humanoidit me robotin human që quhet, të cili do përpiqen të fusin dhe elementet e zjarrit ose elementet shpirtërore. Dhe tashi nga që do mbeten prej kësaj, se për shembull 5000 punëtorë mund të zvendësohen nga 200 robot, të cilët nuk duan pensione, nuk duan mjete për të lëvizur, për të konsumuar karburant, ushqime, mjafton karikojnë nga dielli ose nga një bateri, dhe ata zvendësojnë punën e 5000 punëtorëve, kupton? Tashi
Gjithta do mbeten të papun kur të filloj revolucioni 4 industrial. Ka filluar roboti Sofia, roboti Amekan, i kini një klikim lark i kini, mjafton të yni dhe të shikoni se sa inteligent janë ata në sjellet e tyre. Dhe me qënë se kjo epok do filloj shumë shpejt, do në dërnë vitin 2050, shumicën e punve do t'i bëjnë robotët, këtu nuk do ketë më njerëz shumë që të punojnë, çdo gjë do t'i bëjnë robotët. Njerëzit do ngelen të papun, edhe nuk kanë çfarë duan me njerëzit, kë grupi i elitës botërore. Nuk kanë çfarë duan me njerëzit, vetëm për probleme, për t'u dhënë pensione, për edhe duan t'i zhdukin. Edhe tash prandaj shpikën këto luftra. Putinin nga një anë i thot fut 50 milion të rus të grihen këtu në luftë, futni edhe ju nga perëndimi. A janë diskutuar këto gjëra edhe në Alpët e Zvicrës ku ju e cekët këtë takimin? Po, janë diskutuar? Atje ka pasur tre nivele bisedash. A dhe është takimi mirë rëndësishëm, po është sekret në tunelet e Zvicrës dhe atje, do më dhënë, ka qenë në niveli parë, që ka qenë me dy shkallë, ka qenë niveli diplomatik dhe niveli ushtarak. Pasaj, ka pasur dhe një nivel që është folur në bazën për çështjen e pandemisë, për çështjen e diktaturës botërore të OBSHE-s. Dhe për çpimin e njerëzve me helmin që e kemi thënë. Në këtë nivelin e parë, këta dështuan në takimin diplomatik, nuk u morën vesh për Ukrainën. Cila ishte marrëveshja për Ukrainën që dështoi kjo marrëveshje dhe nuk u pranuan nga palët? Po, dhe palët tash kanë lënë që të bëjnë bisedime. Mbas dështimit të bisedimeve në fazën e parë, nuk mund t'i quajmë që dështuan, ditën e mërkurë bisedime mes zëvendës ministrit të jashtëm rus dhe sekretarit Stoltenberg, po dhe zëvendës sekretares amerikane të shtetit dhe zëvendës ministrit të jashtëm rus ditën e anë. Nuk mund të themi që këto bisedime dështuan, po këto thjesht u shtynë. Putini ka dhe garanci që nuk do sulmoj Ukrainën, derisa të marrë një përgjigje nga NATO-ja, por njëkohësisht nuk pranon të largojë 100.000 ushtarë të cilët i ka vendosur. A përdore dhe Kosovën si arsye këtë pjesë? Po, në bisedime është përdorur, ashtu si në rastin e Krimes është përdorur edhe këtë rast, sepse është justifikuar Rusia që ne mund të sulmojmë Ukrainën pa marrë leje në Këshillin e Sigurimit, ashtu siç veprovi Perëndimi në rastin e Kosovës, por Stoltenberg ka thënë që nuk është një lojë, sepse ne ndërrym në rastin e Kosovës, kur Jugoslavia ishte prishur vetë, nuk e prishim ne Jugoslavi. Po, shpërndarje. Jugoslavia u prish vetë nga luftra civile mes popujve, dhe në fund në ndërrym, tha, vetëm kur ushtroheshin genocid nga shteti Serb, ose a i që mbajti gjithë makinerin ushtarake të ishë Jugoslavis, mbi një pjeset vogët popullsis që ishin popullat etnike të shqiptarve, dhe ne ymë dhe thjesht ymë vetëm për t'i mbrojtur, tha, dhe nuk kemi hyrë që kemi bërë agresion ndaj Serbis ose e kemi pushtuar. Thjesht kemi mbrojtur shqiptarët që ata të vetë vendosnin. Dhe më tepër kemi pasur ndërhyrje humanitare, pra që kemi pamundësuar ushtrimin e qëllimeve të këtij genocidi të madh të drejtuar nga shteti serb dhe nga makineria e Slobodan Milošević. Mirë, por nga ky takim thuhet në fakt që diskutohet edhe vrasja e 4 agentëve rus në Shqipëri, por ka të bëjë edhe me rrëzimin e autobusit me shtetas shqiptar të Maqedonisë së Veriut në Bullgari. Po, unë kam pasur rastin ta them dhe herë tjetër që familja Burenkov nuk ka qenë një familje në kuptimin e kësaj fjale. Ata kanë qenë 4 agentë dhe quheshin grupit të 7-ve. Këta kanë qenë 7 grupe në shërbimit sekret rus, të cilët kanë ushtruar aktet të tmerrshme dhune dhe vrasje mbi diplomatët e ndryshëm të Perëndimit, mbi agentët e Perëndimit, duke të kaluar të gjitha rregullat e lojës dhe duke u bërë shumë brutal. Pra kanë dalë jashtë rregullave. Po, këta kishin marrë pjesë në eliminimin vetëm për 4 vjet të fundit.
të 8 ose 9 agendëve sekret të perëndimit të Shtetit Bashkuar në Malçëzi. I kanë eliminuar, i kanë vrarë, i kanë ekzekutuar. Dhe perëndimi për një moment i përgjigj Shtetit Bashkuar i përgjigjën me të njëjtën monedhë, duke asgjësuar grupin më të rrezikshëm të 7 grupeve që ishte grupi Gjoja Familia Burenkov, të cilët i ka vrarë me armë të sofistikuara, me val të fuqishme në përmjet një aparaturët të vogël që mund t'jetë përdorur për të parë në historinë e agenturave, kurse Shërbimi Sekret Rus ka pasur një aparaturë prej gati prej 2 dekadash që me ata që quhet sindroma e Havanës, ku një grup diplomatës të cilët kishin shërbyer në ambasadë në Havan, kur u kthyen në Shtetet e Bashkuara, ishin shurduar edhe kishin dhimbje të ndryshme, si dhimbje të fuqishme koke, dhe i kishin të gjithë të njëjta simptoma, dhe Shtetet e Bashkuara më vonë ne kuptuan që këta kishin marrë një aparat nga Franca, e cila asnjëherë nuk ka qenë me të dyja këmbët në perëndim, por gjithmonë një këmbë ka patur në Moskë. Derisa kohët e fundit u detyrua që u të rogjë mbas takimit komisionit trilateral, ku Francës u kërkua me vendosmëri nga gjithë perëndimi që të pozicionoheshe pro politikave perëndimore, një prej cilave ishte edhe futja e Ballkanit perëndimor. Dhe unë them që gjatë 6 muajve të presidencës pra Francës... Pra e perëndimit i ka vënë Francën para që ta marrin përsipër Ballkanin perëndimor. Franca ka marrë. Kjo ka qenë arsyeja kryesore, sepse Franca ka qenë gjithmonë skeptike sa i përket Ballkanit perëndimor. Po, ka qenë pro-ruse gjithmonë. Dhe Franca e shikon me dyshim dhe me xhelozi futjen në Shtetet e Bashkuara si një politike fuqishme me shumë ndikim në Ballkan. Sepse Franca e ka patur si territorin e saj bashkë me Rusinë në Ballkan. Dhe Franca ka marrë angazhim që 6 muajt e saj që do të jetë në krye të presidencës së Bashkimit të Evropian. Deri me një korrik 2022. Do loboj fuqishëm për njohjen e Kosovës nga të gjitha shtetet. Atëherë konferenca është në Qershor. Çka saktësisht mund të prisim në Qershor? Unë them që në Qershor kosovarët do lëvizin pa vizë. Dhe do të ketë hapa të mëdha nëse Serbia nuk të rriqet nga ky proces për shkak të influencës ruse. Atëherë do të ketë më vete rritje të hapave integruese të Shqipërisë dhe të Kosovës, si thash, që do të marrë atë të drejtën për të lëvizur pa vizën të gjithë Evropën, dhe këta kanë disa shkallë të cilat shumë shpejt shtetet e shqiptarëve do t'i kalojnë. Tashi, unë mendoj që varianti dytë është ndarja e Malezi, ku zona e detit do t'jetë e gjitha me perëndimin, edhe do vi deri mbi Podgoricë edhe lart në tokat shqiptare që janë në kufi me Kosovën, mbrapa që quen ato malet e rugovës, ande... Te Boga, Rugova, ande... Mbrapa, do me gjitha zona që është e banuar me shqiptarë, do meret nga Malizi në... Edhe ajo pjesë të meret nga Malizi? Me gjithë detin, deri lartë në Kotor, në kufi me Kroacin dhe me Bosnjën, e cila do të marrë një pjesë Bosnja muslimane, do marrë një pjesë nga Kroacia që ka 60% Bosnjak, dhe do të marrë Bosnja dhe një pjesë tjetër me një teritor, me një sipërfaqe të përafër sa kjo, do të marrë Kroacia si kompensim nga Bosnja, ku Kroatët janë 60%. Dhe Bosnja do t'i krijojë mundësia të dalë në det. Dhe do bashkohet me këtë pjesën e Malit të Zi, dhe kjo do bashkohet me Kosovën, edhe do krijohet një që quhet Arkë Shigjeta Myslimane Ballkanike, e cila skenari numër 2, domethënë i projektuar nga fuqitë e mëdha për organizimin e Ballkanit. Maqedonia njëkohësisht mund të ndahet në Ilirid dhe në pjesën që do bashkohet me Bullgarinë, ndoshta mund të ngelet një pjesë e vogël e pavarur, që do të jetë zona e Shkupit, që të mos ketë grindje mes shqiptarëve dhe bullgarëve për marrjen e Shkupit deri një
teritori vogël deri afër Strugës dhe Okrit. Dhe pjesa tjetër do ta marrë Bullgaria dhe pjesën e Iliridës do bashkohet me Kosovën, me Malinezi, me pjesën perëndimore të Malinezi. Pra në anën tjetër do të ketë heqje në Kosovë, në anën tjetër do të ketë heqje territori, në anën tjetër shtim të territorit. Çfarë do të ndodhë me veriun e Kosovës? Kosova, domethënë është edhe skenari i edhe dia i Skobari para 2-3 ditëve deklaroi sa që jemi dakord sa për mbajtjen e bisedime mes Kosovës, shteteve të Kosovës dhe të Serbisë dhe mirëkuptimi të tyre për të krijuar një reciproke dhe stabilitet. Veriu i Kosovës. Po, veriu i Kosovës, ato tre komunat lartë, Leposavić, Zubin Potok, Zubin Potok dhe tjetra Sjega, janë tre atje, tre komuna, edhe komune Mitrovicës e Veriut. Po. Do bashkohen me vetë qyteti Mitrovicës e Veriut është i diskutuar se kujt do t'i përkasë. Po në qovë se ato tre komunat, tashmë ju i dini ato skemat që jam biseduar, ato tre komunat do shkëmbim... Pra është ke pjesa e shkëmbimit teritoreve që është diskutuar shumë gjatë, po asë njerë nuk i kemi parë? Është rreth 1000 km katëror në Mosgaboj, dhe do meret po aqë km katëror dhe po aqë populat shqiptare nga zona e këtyre qyteteve që janë në jukë të Sërbisë dhe në verilindje të Kosovës. Lugina? Lugina e Preshevës. Medvezhja, po pa qytetin e Bujanovësit në Mosgaboj, aty ka dhe një pasuri të madhe me bakër, ka sasi të mëdha bakri, dhe një kohësisht, Sërbisi ndalohet me këtë zgjidhje, ndalohet lidhja e saj me Shkupin në përmjet autostradës dhe me dalja në detin e gjenë në Selanik në përmjet autostradës, po Sërbia ka vendosur që të bëjë një marginale tjetër, që të kalojnë në teritoret të tjera, ka bërë projekt tjetër, po një kohësisht i prishet edhe një skemë që kanë pasur, e kanë diskutuar serbët, kinezët dhe rusët për të lidhur Danubin me këtë lumin e Shkupit me Vardarin. Duan të lidhi me një kanal dhe në përmjet Vardarit, pasaj kjo kanal të zbrez deri në Selanik, njërjet të Selanikut nga ana perëndimore, ku derdhet Vardari, në Egje. Dhe duan që të në përmjet të kanalit të lëndrushëm të masë këtë Sërbis të krijohesh e një farë mundësie për të dalë në det dhe për të pasur një transport detar të pavarur. Por... Gjithmonë ka qenë synimi i Sërbis në fakt dalja në det? Po, e ndra e tyra ajo ka qenë. Serbët që kanë ardhur në shekullin e 6-7 në teritore tona nga zona e Bielorusisë, vazhdimisht kanë qenë si ordi, kanë qenë në përplasje me shqiptarët në teritorin e Ilirikumit dhe Romak dhe kjo luft ka qenë e egrë, e pandërprerë dhe e tillë do të vazhdoj vazhdimisht. Serbët patën, do më kaluan në fene krishterë në vitet 850-900 dhe në kohën e Stefan Dushanit ata arritën e bën do më thënë e patën patrikanën e tyre të pavarur dhe kryuan dhe një perandori në kohën e Stefan Dushanit rreth viteve 1350 dhe arritëm dollëm deri në ujrat teritoriale të detit Adriatik. Por më vonë, në bas vitit 1389, dihet që në bas luftës në fushë Kosovë, u mundën forcat balkanike të bashkuara, ku bënin pjesë serbës, shqiptarët dhe ungarezët, dhe që në atë kohë, dora dorës perandoria Osmane i pushtoj teritoret e mojësis që quështë të vjetër të serbëve të sotën, ku jetojnë serbët të sotën, dhe në vidin 1450 gjithë Serbia u pushtua për otomanëve, ashtu si rranë dhe tokat shqiptare në kohën e Sulemanit Madhërishëm në vitin 1530, rranë dhe Anina, një nga zonat e fundit që rranë, gjithë Balkanin në sundimin otomanë. Dhe që atë dhe do më thënë që në shekujt e 6 vazhdimisht pararoja në jukë përëndime serbëve e populatave të tyre, mbështetur nga ushtrit e tyre, nga fuqit e tyre ushtarake, gjithmonë kanë bërë genocid dhe i kanë sposuar
vazhdimisht duke u marë teritore shqiptarëve, dhe ata tashi, domethënë, kanë një teritor goxha të gjerë nga Lumi Sava deri në Alpet Dinarike ku janë kroatët. Por fatmirësisht pozicionimi i kroatëve, të cilët kryesisht janë njerëz që ilirike, po e slavizuar, e përzier sigurisht dhe me slav, ata janë në katolicizm, ndërsa në krishterimin katolik, kurse serbët në atë ortodoks, dhe duket që ka një aleancë të orkestruar dhe nga Perëndimi, që u pa dhe në luftën e Bosnjës, ku kroatët në fillim luftuan me muslimanët e Bosnjës, por pasaj bën një koalicion të nxitur nga Perëndimi, dhe të dy së bashku luftuan dhe prapsuan ushtritë serbe. Dhe kjo aleancë duket që vazhdon, është një aleancë ballkanike katoliko-muslimane, e cila fillon nga Slovenia në kufi me Italinë dhe me Austrinë, në Kroaci, Bosnia muslimane, Sandžaku, Malezi në Perëndim, qofse do të ndahen, dhe unë mendoj që do të ketë agravim të situatës. Sem që do të ketë, nuk do fitojnë kjo Open Balkan, por do ketë ndarje të territoreve dhe pasaj do bashkohen në një federatë këto Bosnia muslimane, Sandžaku, Malezi, Kosova dhe Ilirida do bashkohen në një federat dhe bashkë me Shqipërinë do të hynë në bashkimin evropian, Kroacia, Slovenia, po tashmë. Brenda sa periude mund të ndodhë ky skenar? Po unë them që brenda sa viteve? Këto do sjarohen shumë shpejt. Mund ndodhë këtë vit, ky vit do jetë vendimtar. Po ndoshta edhe në vitin 2023, po them që në vitin 2022 do qërësohet pamja se çfarë do të ndodhë, dhe kjo do të varet shumë nga Ukraina, por një vatër e rrezikshme është edhe Irani me Izraelin, të cilët janë gati dhe ata për nga momenti në moment për të zhvilluar një luftë, e cila dhe ajo mund të shpërthejë në qofse dhe të zgjerohet, sepse dihet që me Iranin është në koalicion Kina, e cila siguron shumë naftë nga Irani, është Rusia në aleancë me Iranin, po është dhe Turqia, sepse Turqia në fillim u vendos pro-Izraelit për shkatrimin e Bashar al-Asadit, por pas ardhjes së Trumpit, Turqia u bë me Rusin, me Putinin, Erdoganin, dhe së bashku shkatruan shtetin e ISIS-it dhe me ushtrit e perse të Iranit, ati Kasem Sulejmani. Po, si pas jush, për mund të... Duhet të që në datën 17 janar, ditën e vdekjes së Skënderbeut, Shqipërinë do të vizitoj Erdogani. Dhe kjo është një simbolik e çuditshme që ai vjen në datën 17 janar, dhe aq më çuditshme është që Edi Rama pranon që ta pres më 17 janar. Sepse kjo simbolika e kësaj është që Skënderbeu ishte kalorës i krishterimit. Pra, këta duan të thonë që kalorës i krishterimit, ose Shqipëria nuk është ma e krishterë, po do t'jetë lindorë. Unë kështu e lexoj këtë simbolik të ardhjes së Erdoganit. Pra, ka gjëna të fshehta më pas. Më 17 janar. Erdogani tash i me një kemb nga Rusia, me një kemb nga Shtetet Bashkuara. Ka bërë shpenzime të mëdha ushtarake, është një ndër tre vendet me industrinë më të zhvilluar në botë për dronët ushtarak, sepse me dron do luftohet sot, nuk luftohet më me avion me pilot. Ka bërë një aeroplan bombardues shumë të fuqishëm, të cilin do ta nxjerrë në prova në vitin 2023, sepse Shtetet Bashkuara kanë refuzuar të shesin avionet e vet modern F-35, mbasi Rusia mori për 2 miliard euro një sistem mbrojtës antiraket edhe nga Rusia, edhe nga Shtetet Bashkuara, dhe në këtë mënyrë Rusia shikohet pak me dyshim. Megjithatë, ministri i jashtëm Davutoğlu Çavuşoğlu është marrë në shtiru në bisedë nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s para se të fillonin bisedimet e NATO-s me Rusinë,
dhe është sqaruar mbi temat e bisedës, sepse Turqia konsiderohet në NATO një aliat shumë i fuqishëm, pas Bisedës Bashkuara ndoshta është vetëm me influencë. Dhe njëkohësisht njëtin gjë ka bërë dhe Putini me, do më thënë, Sergej Lavrov, ministri jashtëm, me Çavuşoglu. Pas bisedës me sekretarën e NATO-s, Çavuşoglu ka biseduar dhe me Putinin. Pra, Rusia mban lidhje dhe komunikon me të dyja palët dhe duke qenë që ka një pozicion gjeografik shumë të rëndësishëm, sepse ka ngushticat në përmjet cilave mund të mos lejohet, ose mund të lejohet dalja e nëndeseve dhe anijeve luftarake të Rusisë në përmjet ngushticave në detin Mezde, Rusia, Turqia ka rolin kryesor që mund t'i ndalë ose mund t'i lejoj, që ata të dalin dhe të shkatrojnë Evropë. Mirë, ne jemi pëthuaj se në fond, betëm bërë që pak për shikusit më shumë, që konkretisht të flasim se pse humbën jetën 28 shqiptar në Bullgari, që supozohet jetë aksident rrugor, shqiptar nga Maqedonia e Veriut, edhe krejtën në fond, gjatë vitit 2022, pra me gjitha këto trazira, me gjitha këto ndryshime që pritën ndodhin në aspektin geopolitik, nga sa shtete mund të njihet Kosova? Shiko, mendimi im, dhe si pas atyre që unë disponoj informacionar, kjo mund tjetë një akmarje për Rusëve, për do më dhe në autobuzin në Bulgari, mund të mos jetë aksident, po mund tjetë një vrasje organizuar në mënyrë të sofistikuar nga shërbimet sekrete ruse, si një akmarje për vrasjen e familjes Burankov, në takimin e Komisionit Trilateral, kur palët janë ndarë pa mirë kuptim, aty Shtetet e Bashkuara ju kanë dhënë një paralajmërim rusëve dhe ju kanë thënë që nëse preket edhe një familje vetme në shtetet ku ju keni ndikim, si Maqedonia apo Malizi apo në Serbinë Jugore, në Lubinë e Preshevës, atëre duhet të prisni reperkusionet më të rënda nga ne. Dhe me një pak ditë më saj, ka ndodhur shpërthimin në autobus si një akmarje e rusëve. Shiko, unë nga më patha thaj njerë kur dollën këto në Tiranë informacionet me të dhenat personale, ju e dëgjuat që dollën të dhenat personale të shumë njerëzve sa i këshin pagën, sa i këshin numrin e kartës identitetit ose të letër njoftimit, sa i këshin targën e makinës, numrin e telefonit që janë të dhëna sensitive, që kanë të bënë me të drejtat e njeriut, që njeriut nuk mund të sënohet në të drejtat e veta personale për t'i bërë publike. Kur më pyetën mua se kush mund t'a këtë bërë këta, kam qenë i vetmi që kam thënë janë shërbimet ruse. Të gjithë aty nuk e kuptuan se çfarë doja të thoja. Dhe të gjithë ata që ishin në bisedë aty më kundërshtuan, edhe filluan të theshin ide të tjera, kupton? Mirë, po fakti doli që ishte nga prokuroria dhe nga hetimet në Tiranë, doli që ai që ja kishte marrë të dashurës vetë që posedonte këto në institucionin shtetëror ku punonte, ja kishte dhënë një personi të lidhur me shërbimin sekret rus, dhe që ka një aktivitet ekonomik në Tiranë me një zyrë përmarimore private, dhe doli që këto gjëra nuk ndodhin ashtu kotë si shmendojnë njerëzit, se njerëzit nuk i shikojnë shërbimet sekrete, po çdo aktivitet që zhvillohet në një shoqëri varet nga dy burime kryesore, nga shërbimet sekrete një dhe nga parat dy. Po mos jenë këto dy mekanizma, asgjë nuk ndodhë. Edhe ato që ne i shikojmë si protesta popullore, duhet o të paguen lek që të nëzitet, ose shërbimet sekrete të nëzitin me njerëzit e tyre organizimet të ndryshme. Populli dhe shoqëria vetë rallëherë organizon në një gjë, është e pa fuqishme. Besoj që do diskutujmë këto tema dhe gjatë jave në vazhdim, por e fundit fare, do të ketë Kosova një jetë të reja? Këto 6 muaj do ketë. Do ketë nga Greqia, nga Vatikani, nga ajo Qipre Greke, nga Spanja. Edhe nga Spanja. Nuk e di nga Rumania, ndoshta sikur është dhe Rumania që se ka njohur se duhet të updetohet. Po do të kemi një jetë të reja, sepse në këtë aspekt kemi stagnuar pak edhe nuk është që kemi pas një jetë të reja. Pa tjetër, po Franca ka qenë problem që i ka ndaluar, tashi me
Këmë ngulli në Francë si një nga vendet më të fuqishme të bashkimit evropian, mendoj që këto njëre do të ndodhi dhe Kosova do të bëjapa për para drejt integrimit, po kjo do të ketë më shumë një sens praktik që njerëzit do kenë mundësi të lëvizin lirëshëm pa viza kosovarë, të cilët kanë vojtur shumë këto kohë duke qenë si të burgosur aty në qendër të Evropës, në mes të Evropës. Kjo nuk do të ndodhë më dhe pasaj do të varet si do zgjidhen këto problemet e ndarjes së shteteve, apo do Putini do nështrohet në shkëmbim të Ukrajinës që të lejoj Balkanin të gjithë ty në Perëndi. Gjë që nuk e besoj që mund të lejoj. Okej, zotëri Capo, faleminderit shumë, do të shohemi përsëri javën tjetër. Faleminderit ju. Miqtë e dashur, kaq kishim për sonte nga emisioni Okult me Alfred Sakon. Me të fshehtat e Alfred Sakos do të shohemi përsëri të shtunën e ardhshme nga ora 20:30 minuta. Deri në takimin tonë të radhës, mirëmbëjtje.